Përshëndetje të gjithëve mirë se u kthyet në peshkim me magnet. Sot ndodhemi anë detit për të prezantuar detektorin tim të ri TX850. Sot kemi marrë dhe Simbën, bukuroshën tonë në vete, cila është 6 muajshe. Dalim shëtitje me këta sot. Shumë që janë i mirë dhe i mbarë dhe i dëgjushëm, na dëgjon. Pra ky është detektori jon TX850. Sot kemi prur disa gjera me vete, këta monela, një nas floriri, gjithashtu dhe mjetër për thellësinë, për të matur thellësinë. Detektori vjen bashkë me këto kufjet, kështu që shesh ka qenë dhe në pako, sigurisht ka qenë i çmontuar, ne i kemi montuar, po është shumë i thjeshtë për të montuar dhe për të çmontuar, sipas rregullatorit që ka këtu. Vjen me kokën e kjo kokë magnetike është në trup më vete, plus vidat këtu. Çmontohet kjo pjesa këtu që është trupi i dytë, trupi i tretë është nga këtu deri këtu. Edhe pjesa e katërt është nga këtu deri këtu. Gjithashtu dhe kjo çmontohet më vete. Është shumë praktike për të montuar. Për 1 minutë detektori montohet. Edhe kufjet, kufjet janë sepse detektori pa kufje bën shumë zhurmë dhe për mos shqetësuar njerëzit e tjerë, vendos kufjen edhe ti je, domethënë nuk shqetëson të tjerët rreth te, qoftë dikush është rreth e rrotull, edhe jam ndjesh më rahat dhe zhurmën e ndjen më mirë në këtë lloj kufje. Por çfarë kanë merrë te këto kufjet nuk është se janë shumë profesionale, por unë kam marrë kufjet e iPhone-it me vete që janë çik më praktike edhe janë çik më finë se sa këto, edhe gjoj më mirë. Tani le të hapim edhe një herë të shikojmë se çfarë mund të gjej ky detektor. Më marr florin, çështam me vete një nas floriri, disa monedha. Kanë qenë 1 cent, 2 cent. Gjithashtu kam dhe me vete disa lek më të trasha, do gjem disa gosht, vjetra, diçka, do bëjmë një improvizim. Se sa i aft do jetë ky detektor për të ashtu. Gjithashtu kemi edhe një copë floriri të shkëputur. Nuk e di duket në kamerë pastër. Për të parë se sa i aft do jetë detektori për copëzat të vogla floriri, të mëdhaja, e kështu me radhë. Kemi edhe një nas, e kam lidhur me pe për arsye se mund ta humbasim, e kam lidhur me pe. Tani do hapim një grop. Do edhe do masim dhe thellësin. Gjithashtu le ta ndezim. Edhe ndezim detektorin. E të shikojmë, këtu kam improvizuar disa monela, kemi një esho 50 cent, 20, 10, 5 dhe 2. Të shikojmë se si do godasi detektori se sa javë do jetë në goditjet e një pasnjëshme të monedave nëse monedat do jenë nën tokë të hapura. Mendoj se reagon një deri tani. Çdo goditje është saktë. Gjithashtu, afrohe pa kamerën, të lutem. Gjithashtu kemi një këtu të rregullatori që është nga 0. Po të shikojmë këtë që jetën këtu. Nga 0 deri në 100. Po ti vëmë re, afrohe, ma ndiq me kamerën, të lutem. Domethënë nga 1 nga 1 euro deri te 2 cent, ajo do shikoj se sa monela, se sa e madhe është monela dhe sa me vlerë. Nëse monela është 1 euro, kjo do japi shenjën këtu më lart, duke ardhur, duke u zbritur. E ndjekim? Vati te 0 duke parë 2 centin. Te 10. 60, 50. Edhe kështu me radhë. Do të thënë detektori deri tani përveç se reagon shumë mirë thirrjet e mesazhit nga detektori janë të qarta sipas monedhës. Përveç se reagon shumë mirë, kemi edhe një shenjë që tregon në ekran që është mund të themi që
ne jemi të vetëdijshëm poshtë, na tregon sipas ekranit se çfarë sa e madhe është moneda ose sa me vlerë është objekti që ne shikojmë poshtë apo sendi. Reagimi i detektorit deri tani duket mirë. Le të provojmë me diçka tjetër. Tani kemi improvisuar, kemi një unaz floriri, kemi një ero, kemi dhe një gozhd shumë të ndrysh. Jo pa qëllim e gjeta këtë, për të parë detektorin që do ta injoroj. Detektori ka një opsion që injoron gjëra që ti nuk duhet të gjesh. Për shembull si kjo, në det, në rer mund të gjejm shumë gjëra të tilla si gozhd, kanaçe, që un kam gjetur dhe në të kaluar me detektorin e djalit tim që ai nuk është profesional, po i ai gjen të gjitha. Kurse me këtë detektor që kemi tani, me të X850, ai do ta eliminoj atë gjëra që mbeturina që ne nuk duhet të gjejmë, që nuk na duhen, që ne kërkojmë për gjëra që na intereson, si monedha, floriri, serma apo diçka tjetër që është më e rëndësishme se sa to mbeturina, le të themi. Tani do improvisojmë, do të çojmë te opsionin për të gjitha metalet, si do reagoj detektori. Edhe e çojmë te këto, ka këto opsionin to gain në mes. Edhe do shikojmë se si do reagoj detektori te floriri, te monedha edhe te gozhda e ndryshme. E sa shikojmë, detektori reagon të këtë treja sendet. Tani do të atëshim të opcionin që nuk duhem të gjem atë gozhden e ndryshku, të gjem vetë monedën edhe atë floriri. E të qojmë këtu, i ullim, falë se e fika fare. Tani do shikojmë se si do reagoj detektori. Po të gjem me vëmendje, detektori bën një thirrje të lehtë, domethënë sinjal të lehtë te gozhda. Ktu reagon. Te floriri reagon. Te monedha reagon. Kurse këtu nuk reagon. Ose mund të themi minimal. Le të bëjmë të treja njëherëshe. Jep dy thirrje. Le të provojmë diçka tjetër. Tani do të improvisojmë diçka tjetër. Kemi improvisuar një kuti me monedha dyshe njëshe. Edhe gjithashtu kemi improvisuar një copës floriri të vogël për të parë se sa i aftë është detektori për ta gjetur. Këto po i bëjmë në sipërfaqe tani, por do t'i bëjmë edhe në rer për të parë se si do reagoj detektori. Le ta ndezim. Le të themi këtu bën 20 hold detektori. E këto monedat këtu. Edhe këtu bën, por bën 20, duke që është diçka e vogël, diçka e hol. Shikojmë këtu ku është e vogël, edhe është një send. Shikojmë këtu ku ka shumë sende, që reagon detektori. Gjithashtu detektori ka këtë pinpoint, që mund të kemi një qëndrizimin e objektit se ku është. Unë e mbaj shtypur për këtë pinpoint. Big gap, e mbaj shtypur, edhe shikoj se sa thjellë është poshtë. Kur kjo ndodhet poshtë, e shikoj, edhe e bëj kështu. 8 cm, 4, 7, varet sa largohem mund. Po kjo do të shikojmë në një cik më vonë, për të parë të nësësi. Duke që detektori reagon mirë, edhe nga zeri të regon që ka diçka të madhe edhe në tokë. Dhe këtu reagon, po reagon në zërje shqitme i imë, si mund të adhjoni. Tani le të masim thjellësinë, se sa thjellësi ka për kjo detektor. Tani do të improvisojmë thjellësinë,
Këtu kemi metrin. Jo, e hafuar me o telefon, prandaj bën ashtu. Tani shikojmë unazën e Floririsë ato bëjt. Beçi me telefonin mande të lutem. Shikojmë deri sa centimetra e kap. Detektori. Atëre, zhurmë më të lehtë që mund të bësh 30 cm. Duke u afruar. Ta largojmë. Maksimumi deri në 30 cm. Provojmë monedën. Maksimumi sa deri 21 mendoj. 20-21. Të shikojmë me këtë monedhat që janë futur gjitha në kuti. Duket që është i ndjeshëm, sa më i madh tjetë objekti poshtë në tokë, më shumë kap dhe detektori. Nëse objekti do të jetë më i madh, le të themi diçka më e madhe që është fshirë nën tokë, detektori duhet të reagojë më shumë centimetra. Tani ti provojmë këto në rrerë, ti mbulojmë, të shikojmë se si do reagojë detektori. Tu kemi hapur një grop rreth 35-36 cm. E do hedhim unazën brenda. Si mbas po na lë rahat, hedhim unazën brenda. Shikoj. Duket? Tani do ta mbulojmë. E të shkojmë nëse detektori do ta gjej. Sa tham 35? 35-36 cm. Gjithashtu kemi lënë edhe një fill në rast se nuk e gjen detektorit na humbi unaza, e kemi këtu. Tani të shohim. Simba, i kanë dhe. I kanë dhe Simba. Nuk kemi në një reagim nga detektori deri tani. Kemi vetëm një sinjal të lehtë. 36 cm thell. Nuk është se kemi ndonjë sinjal të mirë thjellë. Le të provojmë diçka tjetër. Tani kemi hapur një grop rreth 47 cm. Dhe do fusim monedhat. Dhe t'i mbulojmë. Shkojmë se do reagoj detektori. Reagon mirë, e largojmë edhe pak akoma. 47 cm ishim poshtë, të shikojmë se edhe sa lartë. Shikoj apo e që i kamën të metri? Ndo shta bende nga metri, sepse metri ka pjesë metali, po besoj se do jetë dhe një dhja po e heqi metrin.
Besoj se edhe një 10 si për rerës e ben. Jemi tek 57 cm. Detektori reagon mirë. Për një detektor të tillë si punë këtit, mendoj se është mirë kaq thellë, sepse nuk është sistem, nuk është një detektor shumë i shtrenjtë. Ky detektor më ka kushtuar 270 euro. Por tani çmimet e këtij lloji detektori kanë rend. Nuk e di saktësisht se sa mund të jetë tani. Edhe ja të kemi pesarin tonë. Edhe këtu s'ka një tjetër. Le të provojmë diçka tjetër. Sa po kemi gjetur opsionin, kemi bërë eliminimin e kanaçeve dhe centeve që s'duam. Këtu kemi një monel 50 cent. Detektori reagon mirë. Të shikojmë këtu. Duket që detektori nuk reagon. Supozohet se kjo do jetë 9. Shkojmë monedhën. Tek monedha reagon mirë, ndërsa tek kanaçja jo. Afroje kamerën nga afër, lutem këtu të lartë të sipër detektorit. 0. Shkojmë te monedha. Te monedha reagon. Të gjitha funksionet e ekranit funksionojnë. Kjo ishte për sot, miq, nga Unë Edisoni dhe nga Simba. Mirupafshim. Shihni në video të tjera.